Já. Psej kërcënohemi? Që mos i hedhin gjërat rrjeteve? Psej kërcënohemi? Psej kërcënohemi? Psej kërcënohemi mos i hedhin gjërat rrjeteve? Ku është drejtësia? Na përgjigjen këto. Qose ne kemi përvej gjëtë keqe, pëse mos i hedhin gjërat rrjeteve? Pari për sipër, të sheshi, e vem vetë gjygjin. Që në varjen ati maskarajt kërkoj. Varjen e maskarajt janë ame e quni që me vdish, që ma vrau. Jam prindri me hiku të mija, mu pre endë rranë gjusëm. Ju pre endë, kërkoj në varjen e mes të firin sot, ma se edhi këtu. E si është ajo të mjem? Që të drejta e parë, mi më dare? Firmin e parë, të ndoj një fmi të duam drejtësi. Duam drejtësi. Duam të me. Të sheshi, keni fmi, keni vlezër, keni motra të gjithë. Ska, si të vinë gjukas? Si të vinë gjukas? Nuk ka. Nëse jeni prindër, jeni prindër. Me gjak, me sakrificë të madhe, e të vi një dore kriminelit, një dore malkuar, e të na marrin djalin nga gjiri jonë, është e pa falshme. Popullit bëj protest për atë angjullin e vogël, se i kemi dhimbje shumë të madhe, shumë të madhe, na kanë dhëmra, se lotët na janë tharë, kemi tre ditë, na janë tharë lotë, s'kemi më lotë, vetëm të hysh në zemra tona e ditë qatë dhimbje është. Asgjë më shumë, vetëm varje, për atë monster, për atë kriminel. Este e gjetë djalin, thoshte e vinte na pyeste, po ne nuk na shkoi mendja, na pyeste e gjetë djalin. Me djalin e kishte si marrë fytyrën telefon, ka humbur djalin. Djali shoku thoshte e gjeni, bënte sikur kemi telefon aty sy ton. Po shiqy që ishin kamrat e shtëpisë ton, që e nxorën të drejtë. Me makinë gjukat, a ka shtet, gjukat a e pati njerë dhe i latë mirë. Qa, duhet brite fëmijet e mi, të tjerve, që të vetë shambull a i. A i popu që shante në Facebook, jo vetë me Facebook njerë, sa gjë që këtu. Mister Fieri, ta marë. Kushka në zemër të viku në të mirë të tjerë popu të këtu. Nësë në të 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 ka i ku copa copa vetëm drejtësi. Ke shpirti ti të prefe të pache. Aman, ishe se s'kam nërë. Aman, ishe. Aman. Ishte nëna e filmës e cila... Aman, a i sidhni, qa meni me më pyke. Mbrojtu, tu një jemi të pa mbrojtu. Nga ditan, ja, kjo shteti, ja. Varje, nuk ka varje për ta kriminel. Për këta mostra, nuk ka varje se nesër e bëri ky, pas nesër të abiti kusht tjetër, se thot, unë do vete në burg, atje unë do ha, do haj me taksa tona prap, ne do punojmë prap për atë kriminelin atje. Se në atë shpi që ishte aji, as krevat, as buk, as uj, aji ati është si në hotel, aji në burg është si në hotel, me të ngrene, me të pire, me të fjetë, me të gjithat mirat. Aja të kërkonde të fëtë shprenda. Aja të kërkonde, po kërkonde të... Lekat 8 vjeqë. Atëre policia të largohet. Do ta kishë ekzekutuar që më ram. Na u kundra përgjigjë dhe e më ram. Edhe kishte mbyllur. E kishte mbyllur këtë çështje. U kam i dal 7 vjeç klasë 2. Ai do të komunikoj si ignorant. Ai është ku si ben ignorant volim. Ai është plot i dyt. Ai është mostre ty. Jeni suar me dhunë. Ai është mostre ty. Merë bria atë. Bria vëlla, bria. Bria jetën. Ja të ke tjerë, ja, urdo, ja të tjerë. Ja ardhë mja, ja ardhë mja, për këta punojmë, për ata atje punojmë. Merë i fri ata, merë u a jetën atyre. Si që djekë greku amonja, djekin platia vathin, djekin komplet greqin. Po, mbështesi sindikata, tu s'ka sindikat, tu s'ka shtet. Nuk ka shtet, nuk ka asnjë lloj shteti. Mosta aja i buk me taksat e tona, nuk ka shtet. Nuk ka. Ha, ku ka besime? Ku ka dekur besimi? Po i rrisim janë ardhur. Si besojmë as kseja me? Po i rrisim. Po i lëzuar jo t'na i vrasin.
s'ka shumë, janë vrarë. Shoqërojmë niprit e mesat, ne mosha jonë, ti qojmë shkolle në kopshe kudo. Kemi frikë se më na vjen nga mbrapan, na heq kokën. Ja çfarë bëri? Të varen si ata që u varen të Libofshës. Ashtu të varen dhe i. Pre gjuje, jo në gurmas. Po pre gjuje të varen. Ne e mështesim si popull. Kemi ardhu Kastile. Fëmi, një gocë kam 7 vjeqe, një fëmi e kam 3 gjysëm, i kam si enjër, dhe djalin e vogële kam 4 muesh. Do më thënë, ku jetojmë në këtuat, zotri? Ku jetojmë në Guantanamo jetojmë në këtuat? Qa po bëhet tuat, laj? Unë jam qytetar fjarak, po, i banoj të një, të lagja një me janari. Qa, i një vete jo pasinje? Vika e largojnë, largojnë me digjnja, qa bëni e? Qa bëni e? I një vete apo jo? Njeri përdhunon, njeri përdhunon gocën, tjetri përdhunon, tjetri vret, tjetri... Ta po fusin njërës të gjallë në dheja, qa po bëhet? Ku po jetojnë me tua? Qa po bëhet tua? Qa bënë kjo shtetë? Qa bënë kjo shtetë? Qa bënë? Qa bënë shtetë jo? Keni siguri për jetën? Jo, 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 në asnjë mënyrë. Ç'a siguri? Ka siguri për jetën. Ku ka siguri? Më thoj moti. Ti ku t'ja bën pyetjen? Ku t'ja bën pyetjen? Duhet t'ja bësh vetes, jo mua. Duhet t'ja bësh vetes se ti duhet t'jesh nën, sigurisht. Ke siguri ti? Të ngrihet ai nesër të vrasë djalin tënd. Ç'a do bësh ti? Të vrasë gocën tënde, ç'a do bësh? Do rri me këtë urin. Ç'a do bësh? Do mbash hundi, do bresh, do marrësh ashtu çeton, do marrësh intervista? A na lërhatën. Pse mor kryeministër? Sot e bëri tek ne, nesër do ta bëj te dikush tjetër. Pse të lëndohet një nën tjetër siç jemi lënduar ne? Pse? Ky është shembulli. Ti vari, mo ti vari çdo kriminal, edhe vllai im të jetë. Qofse e bën atë punë, mund me sfjeri do jem unë e para. Ti je shembull mor, ti je shembull, ti je shembull. Të vari një ti je shembull.